qu'u broti? Qu'u t'ja kjo pushim për me flejta? Qu? Qu për mo? O ti, ka da në lara 12 në ta, o ti. Qu për t'i kja kjo pushim? Qu? Shumë fort s'ka me përqat. Më kapin mish, më ka kapin me zinjë. Hajde, atë shkuar? Qëtë vejsh me do dorë? Hajde, të rinë atë nga do. Dullo! Hajde, do shka hajni torë, në plazha jo. Dullo! Hajde, që diko qitë në shkom, hajde, shtë të një të poqë. Shëndetje për këtë juve njerës, jena këtu në meni hotel shumë for në... Sata! Në Eftali! Në Antalije, në Antalije. Me një hotel shumë for... Atalija! Po, i këna këtë këtu ultra all inclusive me... Me dzejs! Me kësim? Me dzejs! Me dzejs! Që dhe që nga këtu në Antali për pushim, më thonë. Këtë pushim në kam mundësu... Ma të fort! Në bot, edhe në shkup. Edhe në shkup. Travel story, pikë më kërë. Travel story, një falenderime veçanë, shkup. Në kini një Instagram, këtë ikon Travel story, mëni me bot rezervime, oferta t'i kalë. Kështë një falenderime veçanë, shkup, për Travel story, që në kam mëncu këtë pushim më hartë në Turkijën, në Antalya. Po, faktikisht Alanya. Alanya. Kërë që shkoni, nëse përmeni të një këna papit e video që ju një ato, besoj që shkoni një rëndi shkam. A e hëm një mëngjest modest të lekt? Po, është lëma një nol. Sol. Sol. A e di sharë s'ka për sa përna? Êshtë e 70 decina këto? Ha? Se kështë më ndyrën që kam bërë. A për është e para decina të qizu? Kjo kone dhe maherë. Jo prata, ne qina shumë. Po, për neve është dita e 4. A pa hajde e shkojnë. Hajde shkojnë. Hajde shkojnë, hajde. Shali. Se po hotelin. Shumë fort, dhe për këtë këna një kasar shumë po prekë këtë një. Këllu që? Qa mune? Arimi? Kur dhe parë? Kur paska në Antali? Ej, hajë se shikë. Për ta qëtën që e ka koronën, qëtë nga ka dhe momenti. Shukë kanë që. Ja, da, si në e rritin. Ti buckë ko kanë.
Si zat, e dit kujna janë? Nuredini. Dhe me thamë Nuredini, falë, atë qëka pike. Shif mund dhomë nëse. Pa. A dhe ma mundsoj Allah i t'ha bukve sot edhe. Të akullorët një miljard jam. Një miljard? Një miljard jam të akullorët. Rëzinar. Shka më bëjnë ashti? Shka më bëjnë ashti? Kam një ide. Se të sos në i marrë nga kanjon. Kur gjenë muftë të shqiptari. Ta shok. Bësh, moj qket. Bësh du me dik. Se, jo, hëtë në para. Bësh du me dik se Olka, a i ka dajtë e por. Ne shim griti shtjela, shpina me masin. Au, budon t'i hirme. Hajt asha i kiti dajt e por. Hajde, unë dajt e por. Qër është e kodet? Hajde, rri. Hajde. Jo, jo. Qër e kodet e por? Rri, për të, për të. Sonik, jo, jo, sonik. Shumë, jo. Po qa është të përëshika, Një shkose, la! Një shkose, fazuhe! Shmej, shtune, këtë shtu dojë ti? Alko, shtu shkëm pantolë. Ej, shtu, adi mulla. Adi mulla, shumë. Qere ki? Qere, më nëshmi i bo dikujt këtë shka bojë. Shkese se i ka dojt e furt. Shortet pantolet. Shortet atikum shkot. Indrova shortet që qem. Vështë diqka mi u kanë dhuk. A i di që farë nëzet jo këtu. A i di farë nëzet jo këtu. Ma nëzet se vera. Ka një zhit në sejtë. Vama pila para me nove. Vrami shmitonet në balkon. 3 notë, usë mos ti ta mërmenja, 3 notë është Flat, edhe më në mujë, 9, ta menë e menë ka funin atë shku. Në 3 notë është uju bëshmi. Qëtë periud dhe gjenë shku pingvinat në spes binve. Po, deve të copin. Pinzet. A, kira orë këtu në plash? Plash. Shumë ka me bëgëllisë së gjukë. Ej, sa gjekin alko. Ko? Si në shkretë jam ona. O, shkëgjo, shkëgjo, a kam një pyte e lojë. A thu, sa ton kripi kanë qitë deti, që mu bo që ka qitë me krip? Ti kanë qitë, vetë ka probit. Baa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 
Vedi? Certo fa pelle. Ciao, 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 ciao,
Çünkü diyorlar da kamera dalın lan. Ama kum petra gibi. Ama öyleyse mesela dalın lokta onu kum mu? Tamam bak. Yani. Kamera oynuyor. Kamera boksa kum mu? Siz kül ya manzayı. Kamera oynuyor matma abi. Yok. Kanyalasın abi. Ej, ekran mi pijte? Ej, djolo, djolo, djolo. No, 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 se uzarbota, se stamar po mori. Kan tam dyqka? Kan e doma shumë, mua sugje. E, ti. Me toj luj si elastik stik. Kupaj o... O të njohës? Pikaj ti e, i kuj ti e. Polona me rekbulla! Ah, cadu un po' stilerotto, non da lì! Ehi! Visori, shumë e kohë fobi di qka me e frejk për në rui. Qire që kam i bukë, qire. Shumdo! Nimeci! Pajëm! Amin! Kalak, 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 vesh pa. Droje loje. Kime grita për? Alo, se me grita? Me qitket, me qitket. Apo më shkam, apo më shkam. Shtë në krije në ruj, dhëtë seko, valla pila së kur gjo. E shtë të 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 zërë për një. A, dhe sekunda. Valla, bije vë. Ose jo me, starri. Bije boni që nuk pëjna kur gjo, valla. Me kanë do mu shti kur shri ma shumë, me kanë do mu shti. Jo, bje, dhe, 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 Ja. Për cëllë jasinin një mejtë? Një mejtë, vetë një sniem qëllë kur del pi ujtë. Qej, për momentin kërë orë ta është të dotë të bëgona shumë shpejta. Shumë shpejta. A ma në unë jam i shpejt. Oh, yeah! A kona i sensu që përshemon njëta, ka me ndonë në erës që ti mës me e këti situatën që shem të bo mua bet me e këti kana jote. Ska. Ska, ha? Ska me ndonë. Allaj, hajre, bov. Ej, a i tip kur do ndonë dhe? Kur des? Po, ha? Po, atere që mu knas të bakë dhe. Ja, më stoj kështu se shti ma bune birë zemrë. Dhe ha hare ke bo. Qa bojën pa dikë? Ja, e me një 100% në ropën. Nasër, falja ma. Shokë së mullu shpi për qa për rokë. A thu kur ka me dejkve në sugje? Gje. Edhe, gjitha ka dhe një rast që për një me kështë të dejkë. Për një me kështë të dejkë, ama të një të po vanë. Të një të po ka. Për një me. Po bek. Ishtë një topogan ati? Një e të dhe. Uj një e të dhe, sugje është?
Një e një. Një e 23. 23. A dhe këtë bogoldis nuj, për pak. A i sigurimi e pështë. Gjike të mitë shumë që duot shka i kini bojnë, juk. Duot e ju jam kanë pështu mu. Far, filma, heve. A këto kur bilë me fletë njerë, duo një metin e kanë? Po, thuti se ju duo vësht një metin. O zotë, ruje suqër. Duoja në në stonet ka pështu, o suqë. Jani këtu prave pamjen fantastike, hajde në të shojë. Hajde. Zdyme në tu e hangët. Shkoj në seri. Ja pidulo. Michael Phelps. Skoj Michael Phelps. Opa, opa, opa. Opa. Para me no. Hey, Michael Dudikov. El Ferrari. Hey. Weisberg. Weisberg. Michael Weisberg. Shoban. Aptush. Hey. Apo shlo ta shlo na. Hajde. Hajde. Shif mu lut. A do më shlu, në shoj, aj. Qy shfa kriminal, ka me bërë? Corona time! E hala u dinin o hajdem, e kënaj me vullnetem,
kam haruen. Oj, kem në rritë. Kamalier. Kavader. Hello, what is your drink? Në problem ka e rriti me shqipën, ha ka të anglisht. Vështë për të dhe pak ma shumë. E i shqiptar, Allah? E i shqiptar? Po, shqipë. Po, kardis. Po, kardis. Abi, koronavirus. Koronavirus. A kja t'ka t'i? Në që kohë shpit, se një e së nësë është të dhejqë. A kja t'i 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 Ma kala me shumë. Ama i që tamë. Tamë një hek. A kërë i nënë. Shkri një rakë. E tërë, okej, kompletë edhe ma mu si këtonë. Për mu, një elefant me 4 kikirika edhe një koha kohë në të neqe. Kja, po, do në dupë da. Vite me pjatën, qita. I will bring for 2 seconds. Oh. Hey, move my bed, ni papagal, hey. Akove u, yo, let's go. Ale, hey, shkruj teteteri Hadzir. Shkruj lokal edhe që ti ndill. Bravo. Thank you. Me çfarë për ti? Si ta? Ok, kamarjeri mirë me, shtu kur tisht, e meriton me një bakshish me adha u t'inja. I kena provu baka shumë të bogonat, e pat edhe vet, ta shi nga ti marrë teshat edhe nga të qku në bazen. Po e mira e kësoj është se ne i kena 2-3 bazena në hotel, plus e kena edhe një bazen që lidhet me dhomën tonë, dhe me thonë, balkoni, drejt, si të daqë në balkon, dhe me thonë, del drejt në bazen, është e lidhë balkoni me bazenit, Po, kini me pa tash sa i nga të shku në bazen, kini me pa dhe ju se që shesh. Ok, tash jena këtu në dhome dhe t'ja u kalëzaj pak balkonin që shu thash se që shesh kena. Qa edhe më thonë, balkonin i kena kështu, a dhe drejt në bazen. Si përshemo me mejti, mundet me hi në bazen, shtaj? Hajde, hi. Hajde. Mos mësti. Jo, nuk të shti. Hajde, mësti ke me këti, nuk shti. U kam pësu me këti me krije. X-X për ka zbovë me gjyks. Bane, me apu në rrë familjarë të bashkë. Hajde, kush këtën ma forta, bëna Një challenge që të shpet dhe shpet, kush këcen ma fort in the pool. Hajde. A? Pik të nash, hajde, kush po këcen i pak? O, të një zi. Hajde. Së një zi, të një. Me ti për pishta i pak. Hajde, njo ka njo, dulla i pak, këce. Rasë, jatë. Hajde, të një. Ty po e nga bimoj. Jo, me ka me votu këto, me votu për një. Hajde. Hajde. Oh, vidi, che scomoda! Oh, ma se, schiena per io. Basta, vai là. Scire, vai te. Già, è un uniforme. Cifti, bascorto. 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 Gnao. Da me come pozze, una saletta. Ehi, Anto. Vicmak. Aspetta, King, io pongo un nome. Io sto sola, ma vado io. Lo scomola, tasci un bottone in commento se puoi scattare. Cada. Sono sentiei vetin se kumban maksimum. Na bona vëmë një. Maksimalishti. Skena për ty dashu së gjuk. Jepi të luka. Hajde pak. Jo, pisati. Pre,
Unë e bëj një, unë e bëj një, ama ti masnej nga bën shkat pa mune. E bën, ki e bën? Unë e bëj një, që, a parë kush e bën? Unë e bëj një, masnej ti apet me e bën një. Ama shkat pa më ki me bën? Shtypi që me bo, ama kada, në shkazovë. Ki me hip këtu nërë, jo. Ki me hip të këto shko, qëto, qëka e bo nëme, ti përëm një shkot, ki me bo. Mime! Ej, me shkëta që mi u kalcu dhe shka, jam përzhi, me malë që një vojë, qëto, njërë ishte pje. Se më nëzove me ksive, mirë, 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 mirë. Mime, ma leta na se po shi kjo. Vesë e pak ma shumë gjegës. Ti dan dysh. Bravo! Bravo! Sujo! Mami pikta. Ja. Sujo! Ej, mos ti korrë me një plaka. Po plaka, ti plaka. Hajde, sujo. Uj, kam pjatëra të mija. Hajde! Hajde, shkë! Bravo! Bravo! Ama Jena të e bo një muhabet me ruj për momentin. Mos me një kojshin se po në shpionet. Kaj, të kalmonin. Ne agjitin kamerët, në lejtë. Pajde, të, një, dhe, tre. Kajkina boqat mua abetin në ruj. Lezet, lak, viç kur umini ujim ves, si kum një do mua abetin. Valla, s'kall dhe drejt. Dullos, pive no njëri mën tumbe mu sa në ruj. Se po shajte në ruj. Kusha dhe njëri mi disu ujt, avlo. Vinqin balona, ma gojen të kum lezua. Ama, e di. Po me, se në mora vesh në dhona, mo. Mua ve në sejri. Kushkojme në sejri. E, kini pa, jo. Ja ka ku gjumbi. Ja, veso, veso. Kua ve kjo, ati. E lijt me bëna? Moska i me nëruj me arat qo, se ki ma njaka me. Kibe, shlej me kine gjome. Hini me nëruj lip nebe. Hajde. Shka babo hoti. Hoti. Shka babo hoti.
Po, një të mloni njerë të të matë, pa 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 Tash, jeni të po që kina dalë për bazenit, mirë po e kina bo një challenge në mëzveti me shuk se tash e kina një rezervim me shku darkën me hongër kina me bu kështo challenge jo se kush veshët ma mirë mirë po në fond jo kina me shkujtë në komente për shembol veshja e një mejtit ma e mirë veshja e su e altës ma e mirë veshja e naserit ma e mirë pa marë parasysh cila veshë ju pëlqen ju e ma shumë që ata e shkujni në komente të shumë i se kush ka me fitu. Pa u shumë ko, po shkemi mu vesh, njo ka njo, edhe kini me pa vetë se kush veshët ma fort. Vetëm njëzë si sugja me katlëkat kuqe. Ku? Së mund është me qënë me McDonald's njërë, me katlëkat. Me pruni me në vene ku ko... Qëtu pak? Si stile, të më rrësh. E të Nada, nada. Jo e dini që... Jo e dini që... Au, bre, du është të dobit me loqë, atë e kanal jenë një meti, jo. Jo e dini që në skinat qef me nëzirë. Jo e dini që në skinat qef me nëzirë. Jo e dini që në dini... Se e dini... Jo e nuk e dini që në e hojna, bu. E dini që në me ajri, bre. Sala, bu. Ne jo e dini që në nuk e nëzirë, Për e të rësia e ti, hajtë të lona me qika. Ma thoi me nga bëhë mirë, darka shqimi mas darka zbë, o. Tu i e ke? O, o. O e bja e... I të lopë. Në ka pa e në salë. Tash në nëjë po freqë ti. Okej, tash kënë orëtë. Në vëmë, edhe... Kënë alohë pak si që jo të edhe një metin do këtë pozitiv, ka të që në alohë që të më ditën ngajmë. Loju, bazena, shloju, topogona, kështu lodhët njeri. Ple njeri ma shumë lodhët përshim se sa kur punon. Shkru me këtë, në për Facebook me ikonë, si status ta kemi.
kauqin kështu e kum pas, po e kum nxerë mu tha se një meti ma ka lak. Ama, më letimi, ma ka lon një ide shumë fort për me bo një prek të lëshkomanizuar. Qështu video në tjetër kemi me po prejnë kësë qenë atë bohe. Shihemi video në alës, kësë kemi ju donalka.